Armand Duka fitoi mandatin e 6 si president i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe do të drejtoj këtë institucion edhe për 4 vitet e ardhshme. Në asamblen zgjedhore ku morën pjesë 43 delegat, kreu aktuali i Federatës mori 37 vota, kundrejt 4 të Suleman Starovës. Në gar i regjistruar ishte edhe Dritan Shako Hoxha që nuk mori asnjë vot. Vetë Shako Hoxha refuzoi të merrte pjesë në procesin zgjedhor duke e quajtur një gar false dhe jo të ligjshme. Procesi zgjedhor për presidentin e federatës dhe komitetin ekzekutiv i parapriu një fushat të edhe tensionuar për zgjedhjet në shoqatat rajonale të futbollit, një pjesë e të cilave përfundoi në dyert e gjykatave. Pikërisht si pasojë e këtyre përplasjeve të forta, ku përfshi edhe kryebashkiaku i Tiranës Veliaj, si aksioneri i klubit Bardhë Blu, delegatët e shoqatës rajonale të futbollit Tiranë, pal kundërshtare me Armand Dukën, nuk ishin të pranishëm në zgjedhjet e kësaj të martë. Por mbetet e paqartë nëse refuzuan të merrnin pjesë apo nuk u pranuan në asamble. Përveç kreu të federatës, delegatët zgjodhën me vote edhe 10 anëtarë të komitetit ekzekutiv, ku më i votuari ishte Arben Dervishaj. Zgjedhjet në FSHF u ndoqën nga afër nga zëvendës presidenti UEFA-s Boniek, si dhe nga zyrtar të FIFA-s.